Fakt. Me vetë faktin që 25 vjetë mas luftës në ende, mojmë këtë debat, mrena neve të regon qartë që ky ven edhe kjo republikë ka nevoj më po vërtet nga prizmë e rajlë. Tash, aja që i bjen këtë krejt na, jam i mendimin tonë, po krejt kena drejt. Kosova, për mes të regimit të atisarit, përdo me spjegu, mënyrë më atë mirë sepse Alili Edin është njëre është në rreshtin e partë të udhëhecësve viteve të 90-ta që kanë punuar për lirinë e Kosovës. Por edhe din çka është opcioni i kompromisit, Republika e Kosovës është kompromisi më i dhëmshëm që ne kemi bërë për me e garantu popull slav në rajon, jo shqiptar, në kështë zhjidhja më mirë për Iran. Por, Republika e Kosovës është bërë zhjidhje për shqiptarët e Kosovës, në cilën shqiptarët kanë marrë të drejtë edhe obligim ndërkombëtar me administru, me menaxhu, me udhëheqë vendin e vetë, por me i garantu të tjerët që jetojnë këto. Me i garantu të veçlit që jetojnë këto. Por zhjidhja finale, përfundimtare, edhe krijimi i kësaj republike është bërë për shqiptarët e Kosovës. Sepse tash është aja që neve na pret, kur të tjerët e kanë humbë të drejtën e territor, për shkak mohimit drejtave elementare të njerëzore të shumicës shqiptare, atë në ju ka mërë drejta të teritorit, apo jo? Ne ka dhonë neve. Sukur na që posilmi tash, për një grush njerëzve, në ato pozita, qëfar të që i qujmë në tash, se kur jam mëhon të drejtat elementare dikujna, e hum të drejtën në teritorën. Dërsa Serbia gjithmonë, raportin me ne ka pasur në rrafshin e zgjidhjes së teritorit, jo të zgjidhjes drejtave njeriut, apo të drejtave të pakicave. Nga ka pasur neve heq, e ka pasur vetëm të drejtën në teritor. Tani, në këto, na nuk do të me banalizu kush ku na ka drejtë, sepse ka republikë quhet nga edhe popull slav në region, por na nuk jena vetëm që jena dy shtetës që forse këto. Sërbët i kanë tri e gjysë, slavet i kanë tri shtete e gjysë, sërbë folë se në këtë vend, bilet ash edhe me infrastruktur shtetënore. Përveç Republikës Sërbisë, e kanë Republikën Sërbska, e kanë gjysë më në mali dzi për udheqin, edhe e kanë morë një pjesë madhët mërëzënisë veriut, ta që kanë legalizu. Dhe në nuk kemi nevoj mos i lasi ata, as më krenu në onën të që kemi bëti shka. Republika jo është kjo, në kanë lodhë sportistat ju në lodhë nga ambient, po ata ju në mësu me profesionistat lujnë ambient armitësor, sportiv armitësor, le ta qujmë, lujnë, tension të lojës kanë, por ata ju në lodhë me këtë thirje që me bëtë ku po shkojnë, ndoshta dojnë me bëtë një presion që me bëtë bolë, po ata tash, ata që ka me ndodhë me këndeshë, ata kanë me, ata kanë zhu, në gjithdo në deshë e kime pasë edhe matë modhe, tash në short donë zoti, kira shortin matë mirë. Gjdo ndeshje që e këna cej natyre, me këto vende, na këna me pasë edhe marë mitësore ta, shkanë më organizu edhe ma shumë. Me së përdoj ka që e këna, na këna po një bjerjet më, ta është Rumania ka lypë, a dhe gjove Rumania ka lypë, mos përdojt me neve mo. Më së përkon në kombinim e lojnë. Po, vishi ka omër në qash pikat të dive, zoti e Rasiri. Së përdojt Rumania të lojnë. Po, në kohaj problem, problemi i raportit tonë, ku jena na këtu sot? Në raportin, najna republikë, në cilën kene garantu stabilitet politikë. Kësa po prodhojmë stabilitet politikë, Khalil, sot, në region, a jena burim i lajmeve të mira, a jena burim i vendimeve të mira, apo jetojnë komunitetet etnike ma mirë se që kanë jetu... Se kush është të destabilizu regionin, zotja Aziri? Po ne me nënkuptu që qeveria Republikës Kosovës dhe Kosova ku ka faktor destabilizus region, si pas kësoj? A përshirë që... Sidin keqë, e tho, a jena faktor i stabilitetit, ata polen monën kuptu që kokëmi destabilitetit. Kone destabilizu në, ku shë bo një bajskë? Mirë. Shka sul mumë në? Ta është në përshëptej pozitë, unë e thash, a jemi bërëmi stabilitetit në region? Haziri për përmën në sanksionë, a këna ndëryj në zgjedet e vendeve tjera në region? A ka ndëryj Kosova, për mes kryeministrit, në proceset zgjedhore në vendet tjera? Po. A ka legalizu, a ka legalizu edhe shtetet tjera në region me morë pjesë në zgjedhje drejt për drejta. A dini që një parti nuk është proruse, një pratri sërbe, mazdonis veriut, që është proruse, po sërbe në organizem, është kritike në qeverisën e mazdonis veriut sot. A ka ndërhy kryeministri politika kadrovike në vendet të region? Deri para 3 vjetëve, në këtë region që jetojnë na,
vetëm Serbia e Vučićit ka ndërhyjë në politikat e vendeve tjera në region. Ata e në konë burim e stabilitetit, kanë me të burim e jo stabilitetit. Ata kanë prodhu politikat e jo stabilitetit, ata kanë ndërhyjë me kreta kapacitetet, me destabilizu Kosovën, me destabilizu Maqedoninë e Veriut, edhe Malin e Zi, Bosnë e Hercegovinë e mojnë pengë, se kanë mekanizma ligjor. Por ne nuk jemi sjell ashtu, ne kemi ruajt rolin tonë. Tani, ata kanë edhe një atribut ma shumë, Serbia, jo që është bërimi destabilizimit, është financus edhe është strehus i mekanizmave tjilë. A i përveç që ka fina, o zonë të financu terrorizmin. A i tash është strehus i terrorizmit, është veni i dytë sovranë botë mas Afganistanit që strehon grupe terroriste. Sepse nuk një afë në vend tjetër që legalisht e pranon që ka dishka, ata pe mohojnë, po kretë raporte të regojnë qarë që kjo është roli Serbisë. Tani... Përzirja e Serbisë, zotë e ziri, në region, me përzirje në qeverisë e Kosovës, në region, motivet janë të ndryshme. Se Serbia të përzijet këtu, zotë e ziri, për më të zhbo, se s'nje. Unë nuk e kam dyxhu qeverinë e Kosovës, që se nje, edhe donë me zhbo Maqedoninë, edhe ka shku aty, ka thonë liderve shqiptarë, shkatron e Maqedoninë, njësë një lutë civile. Ashtë shumë e vërtet kjo. A është angazhimi drejtë i kryeministrit të Republikës Kosovës me thonë që gjua Shqipe nuk është e nërmume me leqë në Maqedoninë e Veriut? Po, pëse është e nërmume me rejta? Po, është më ligjin bi gjuhën, mi gjuhën Shqipe, a mi gjuhën? Bi 20%. A mbi gjuhët, a mbi gjuhën Shqipe? Na nuk po flasë me dash për ma... A e shbën? Po jo, a ishte pytja retorike që ta di, zotë Aziri? Po, tani... A është ligjin bi gjuhët, a o ligjin bi gjuhën Shqipe? Unë e përjabë një qëndrem, tani. Po, mi t'lutëm. Unë e përjabë një qëndrem, se unë e di shka është marveshe e orit. Edhe vetë kryeministri i Kosovës, kur ka pranu me shku në nohër, me bo aneks marveshe në Bruxellit, një vend që ka qenë sinonim i një marveshës. Aty kemi qenë, zotë Aziri, se bashku me zotin Halili, jo kemi qenë aty. A dini sa mirë është dizajnu sinonimi i orit për regullimin e mekanizmave për mbrojtjen e komuniteteve të sërbëve në Kosovë në raport vis-a-vis të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut? A menoni që rezidenca Marshall Titos në orë u zgjedhë aksidentalisht? Edhe përka emrimi, edhe ka për modeli, edhe përka metoda, edhe përka statusi i ka përnxojt. Tani, ky raport i ri i ndërtu më region, ka shprish, ka dëmtu mardhonet brenda shqiptare, se fundja për raportet me popujt slav në kufi me Kosovën, na kena edhe raportet tjera, Zoti Kurti, nuk e përmeni që për emnin kushtetus Maqedonisë na i këna dhonë 8200 hektar tokë. Emnin qëllin Maqedonia Veriut e ka ndru, nuk e ka më atë emën. Kur e ka ndru? E ka ndru me marveshën me Greqinë. Po për marveshën kushtetuset të emnit kushtetus të Maqedonijë, më qujtë, na ja këna pranu marveshën Gligorov Milošević Maqedonisë. Për pjesën e Deboldilët. Pjesa e Karadokut, Gjilanit, quat aja. Po problemi është që, thanë, nuk kemi qështë të hapuna. Nuk kemi qështë të hapuna. Këto qështë e Zotin Mickovski, që në fakt, Zotin Mickovski është klubin politik të partive popullore evropiane, por me kufizime. Së kur që ka kufizime partia demokratike e Shqipnis, që është të ty, edhe Vučići i Sërbis që ka kufizime. Në, a dini cilat e kofizimet që i ka Mickovski e që më në fund në region u bo një letemi një situatë e ri Prishtin Shkup për një takim përbashkë. A përveni që është një qeveri armisore kjo si garnitur dhe Kosovës të një? Jo.